Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes zotit Pellumb Abeshi, është drejtori i politikave në Ministrinë e Mjedisit dhe të turizmit tashmë të bashkuar, megjithatë ne do të mbetemi këtu ke Mjedisi. Mirëmëngjes dhe mirëserdhje. Mirëmëngjes, nëse qeni sot me ne. Dhe që erdhe të na sqarosh se çdo të ndodh me makinat e përdorura. Se opinioni publik është bërë një lëmsh me këto informacionet që qarkullojnë. Me mënyrën e interpretimit dhe me mos kuptimin e titujve të ndryshëm, gjithsesi, çfarë po merr një vendim në Ministrinë e Mjedisit? Çfarë po hartoni apo formuloni? Do bëni një ligj të ri për çështjen e këtyre makinave? Kjo në fakt nuk është vetëm iniciativë e Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit, është një iniciativë e përbashkët dhe me Ministrinë që mbulon transportin, pra Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, e cila ka nisur para disa kohë, por që ka marrë një iniciativë për të hartuar një kuadër ligjor, një vendim me qëllimin të rregullojë, të bëjë disa rregullime në sektorin e transportit publik. Dhe kjo për arsye sepse ndër vite, nëpërmjet sistemit kombëtar të monitorimit, është identifikuar që një ndër burimet e mëdha të ndotjes së ajrit, të ajrit urban, por edhe të ajrit në përgjithësi, është sektori i transportit publik. Kjo jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera, transporti është një ndër burimet kryesore të ndotjes. Dhe nisur nga ky fakt dhe nga programe që ka nisur Ministria e Turizmit dhe Mjedisit për të pastruar Shqipërinë, pra, është dhe identifikuar një nga nismat që ne do të marrim në këtë drejtim. Dhe qëllimi është për të parandaluar dhe për të minimizuar burimin në ndotje në burim. Në këtë rast është transporti. Çfarë do të ndodhë konkretisht? Dihet që ne kemi një strukturë të transportit, e kemi shumë të vjetruar, me një moshë mesatare rreth 20 vjet, që pothuajse se është dyfishi i vendeve të tjera të zhvilluara ose shumë herë me masë dhe vendeve të tjera. Kështu që kjo strukturë kaq e vjetër e mjeteve natyrisht e mbigarkon akoma më shumë dhe është një tjetër faktor që ndikon në rritjen e shkarkimeve dhe ndotjes së mjedisit. Kështu që e gjithë iniciativa do të synon së pari për të përmirësuar strukturën e mjeteve, pra për të rinovuar këtë strukturë që kemi, për ta ulur në nivelin, sepse dihet që një mjet i vjetër i amortizuar shkakton ndotje më të mëdha, po njëkohësisht përveç mjeteve, kjo iniciativë synon edhe ndërmarrjen e masave të tjera për të stimuluar futjen në treg dhe importimin e mjeteve të reja, që tani klasifikohen ose sipas standardit euro. Po nuk e nisim dot nga karburantet njëherë në fillim, se të gjithë ankohen dhe të gjithë e dinë cilësinë e karburanteve shqiptare. Dhe kam përshtypjen që makinat nuk janë dhe aq të vjetra sa i bën karburanti që përdorin. Nuk e bëjmë dot paktën minimalisht paralelisht. Thash që kjo është një iniciativë komplekse që padyshim që përfshin dhe karburantes. Edhe karburanti është pjesë e kategorizimit të në euro. Kështu që siç janë makinat kategorizuar sipas standardit euro, dhe karburantet janë të standardizuar sipas standardit euro. Kështu që kjo do të vazhdojë në të dy drejtimet, sepse nuk mund të arrihet. Qëllimi është arrihet ai që thash në fillim, pra reduktimi dhe minimizimi i ndotjes të ajrit nga sektori transportit. Dhe të dy këto janë faktor kryesor që ndikojnë. Dhe nga do të nisim me këtë përshkallëzimin e euros? Jemi tek euro 6 në Europë, apo jo? Euro 5? Standardizimi i makinave ose kategorizimi i makinave fillon nga euro 1 tek euro 6. Euro 1 ka hyrë në vitin 2093, mbas 4-5 vjetësh ka dalë euro 2, po kështu kjo është periudha e daljes euro 3, euro 4, euro 5 dhe euro 6 është e viteve 2014-2015. Ne sot ku e kemi ulur traun e doganës? Cilat makina nuk lejojnë futen? Aktualisht. Sot nuk ka kufizime për moshën e makinave. Ne pikërisht për këtë po flasim, të marrim iniciativë ligjore së bashku për të vendosur rregulla, sidomos të paktën duke filluar nga kjo që ka dhe impakt social dhe e më e mundshme për të bërë, për të vendosur rregullat të pari për hyrjen e makinave të përdorura në dogan. Duke vendosur kufirin euro 4, euro 5, të cilët natyrisht ka një standard. Që do të thotë, nuk do lejohen më të futen makina të përdorura më të vjetra se viti? Do të thotë që makinat euro 3, euro 2, euro 1 nuk do lejohen të futen, që janë futur, që janë prodhuar në vitin 94. Po euro 4, euro 4 në çfarë viti është? Euro 4 i përket vitit 2005. Pra nga 2005, e në vijim makinat mund të vinë. Në 2009 ka dalë euro 5 dhe në 2014-2015 është euro 6, që është e fundit. Pra nga 2005 e mbrapa mund të futen makinat përdorura. Ky pretendohet të vendoset nëpërmjet kësaj iniciative ligjore. Padyshim kjo mund të përveç kësaj synohet që iniciativa ligjore të merren dhe në drejtime të tjera duke përdorur dhe iniciativa ekonomike. Iniciativat ekonomike janë mekanizëm shumë i fuqishëm që kanë përdorur dhe i përdorin shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian. Nuk është synimi thjesht vetëm për të vendosur një standard, po për të nxitur dhe stimuluar tregun edhe qytetarët që të
të përfaqësojnë, të blejnë, të marrin makina që jo vetëm që janë më të reja dhe më, po janë dhe më ekonomike nga pikpamja. Jo vetëm që ndotin më pak mjedisin, po janë dhe më ekonomike. Dhe natyrisht tregu ka filluar dhe tregu i makinave ka avancuar shumë, teknologjia e makinave ka avancuar shumë në këtë drejtim, dhe sot flitet për makina hibride, makina elektrike. Nuk besoj se kanë një qytetar që s'do makinë mirë, po s'ka mundësi financiare. Dhe ka shumë vende që përdojnë iniciativa ekonomike dhe mendojmë dhe edhe ne nëpërmjet kësaj iniciative dhe iniciativa të tjera, se kjo është thjesht për të kontrolluar hyrjen dhe kontrollin e makinave që hyjnë në dogan, në makinat e përdorura, por do merren në ndërmend iniciativa të tjera që lidhen dhe me cilësinë e karburantit, por dhe me implementimin e iniciativave ekonomike. Dhe kush janë iniciativa ekonomike që përdorin shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian? Janë iniciativa që lidhen me taksën. Taksën e regjistrimit të makinës, taksën e sigurimit dhe taksën e transportit. Ne janë këto taksa që i kemi. Mi po vëndë bashkimit, sëmos për makinat me shkarkime të urta në mjedis dhe makinat elektrike, taksat janë 20-50-60% më të urta dhe sa makinat tjera të zakonshme. Sa mund tjetë impakti të këqytetari këtyre taksat? Sa bëjnë të treja këto taksa? Sa paguan vit për këto tre gjëra? Aktualisht? Natyrisht taksat janë të diferencuara, se janë taksa siguracionit, në komparit kanë vendosur tani rregull, po shkojnë 100-150.000 lek, 200.000 lek si pas mosh dhe makinës. Është progresive. Progresive, më thënë që janë diferencuar. Taksa transportit është pashtu e përcaktuar dhe në moshën e makinës. Taksa regjistrimit është pashtu në bazë të çmimit të makinës. Pra janë diferencuara dhe natyrisht që kanë impakt. Tani, me këto makinat të cilat janë në qarkullim në Shqipëri dhe janë të vjetra, apo janë euro 2, euro 3, çfarë do të ndodhë? Do të ketë politika edhe për këto, apo ky vendim nuk i përfshin? Natyrisht pra, politikat e iniciativat ekonomike është një ndër politikat që makinat e vjetra do të jenë të rënduara në taksa, makinat e reja do të jenë favorizuara. Kështu që vetë qytetarët dhe pronarët e makinave do të marrin vendimin se ç'do bëjmë me ato makina. Por në kohësisht në kuadër të normave të përcaktuara dhe të lejuara të shkarkimit mjedis, tani përveç asaj që është bërë deri tani që vetë në kontrolin teknik i makinave, në qendrat e kontrollit teknik, kush plotson atë, do të futet edhe matja e shkarkimeve që bëjnë makinat në kontrolin teknik dhe gjitha makinat që nuk plotësojnë normat, po janë jashtë normave të lejuara, tani do të futet kjo si proces se deri tani nuk ka qenë e detyruar, domethënë të bësh shkarkimi në matja e mjeteve. Tani do të futet dhe të gjitha makinat që nuk i plotësojnë normat pa janë, nuk do të lejohet që qarkullojnë dhe që aty mbyllen. Po edhe sot ka një nivel caktuar, nëse ti e kalon atë nivel, nuk të lejon ai, nuk ta jep kolaudimin. Pikërisht, për këto makina bëhet fjalë, makina që nuk plotësojnë normat e lejuara të shkarkimit mjedis nuk do lejohet që qarkullojnë. Dhe kjo mbyllet. E ndalojmë dot këtë, e gjejmë dot, domethënë nuk i jep atë. Pra tani gjithë sistemi synon që do ketë kontroll, jo vetëm gjatë procesit kontrollit teknik që bëhet një herë në vit, po procesi do jetë që do ketë kontroll periodik nga inspektorët përkatës. Qoftë dhe inspektorët e mjedisit do kontrollojnë që kanë detyrimin për të matur shkarkimet në mjedis. Qoftë dhe inspektoratet e qarkullimit rrugor. Nëse ai e modifikon dhe e rregullon nivelin me katalizator apo me ka teknologji edhe sot që lejon marmita katalitike, është një pajisje shtesë e cila pastron ajrin, gadrat që nëse vendos këtë dhe vendos ta mbajmë makinën. Qëllimi i vetëm në final është që të kontrollohet dhe të lejohet shkarkimi brenda normat lejuara. Nëse është kjo, atëherë e brenda me rregullat dhe. Ju thoni që nuk do të lejohen makinat para 2005-s, por në fakt një makinë e 2004-s është vetëm 13 vjet makinë. Kaq popull i pasur jemi ne që të lëvizin të qarkullojnë në Shqipëri makina 12 vjeçare, 13 vjeçare, sepse nëse shohim në vendet e tjera fqinjesh, që nëse shohim Maqedoni, nëse shohim Greqi, shohim makina të vjetra të cilat lëvizin. Nuk e mendoni edhe një herë se është problemi karburantit në Shqipëri? Dhe nuk është problemi makinave të cilat s'kan as 12-13 vjet, nuk është makinë e vjetër. Këtu problemi është parë në kompleksin dhe në situatën që kemi në Shqipëri. Nuk është bëhet fjalë për një makinë, për 10 makina, për 100 makina. Këtu bëhet fjalë se struktura e mjeteve në Shqipëri është shumë e vjetër. Dhe gjitha kjo është faktori kryesor për shkarkimet mëdha në mjedis dhe ndotjet e mjedisit. Dhe ne kemi, dhe thash atë që thash në fillim, nëpërmjet sistemit tonë kombëtar të monitorimit, ne kemi evidentuar që Tirana është ndotur dhe burimi i ndotjes dhe treguesit e monitoruar tregojnë që burimi i ndotjes është makina. Natyrisht ka dhe probleme trafiku dhe sistemi i qarkullimit, por ndotësi është në makina dhe parë në këtë kompleksitetin e vetë, atëherë dalim në këto konkluzione. Po duke parë fqinjët, i bie që nuk është ndotë si makina në vetë, po është karburanti cilin përdor makina, sepse nëse në Kosovë, apo në Maqedoni, apo edhe në Serbi,
makinat janë edhe të para viteve 80, kujtoj ladat apo zastavat e vjetra, këtu të ne makinat janë më të reja, niveli makinave është shumë i ri, është pas 90-ës, në Tiranë edhe në rrethe. Çështja është e karburantit. Jo, ne nuk i kemi makinat të reja, më thënë se mosha mesatare është 20 vjetë, më thënë ne jemi në qëpë se ne e krahasojmë me Europën perëndimore, po. Pa dushim që unë e thash dhe në fillim, dhe kësova të thënë, kjo do jetë një iniciativë komplekse, nuk përjashtohet, thash, edhe karburanti dhe cilësia e tij është pjesë e kësaj iniciative për të ndërmarrë masë, që do të merr masa ligjore dhe institucionale dhe në sistemin e kontrollit dhe verifikimit që për të arritur ato standarde. Sepse edhe në karburant thash edhe vendos standarde të euro të karburanteve që duhet lejohen të tregtohen. Ju thatë që do ketë incentiva stimuluese për ata që do blenë makina për shembull hibride apo elektrike, po për këta që do duan të marrin makina me kilometrazh zero. Makinë të re. Do stimulohen këta për shembull që ai të lërat makinën e ku diun e 2015-s dhe të marrë një të 2016-s, do ketë të tilla për shkallëzime? Po, natyrisht që këto janë komplekse, por nuk është se këto do të ndërmerren vetëm nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Kjo është një reformë që duhet bërë, që i përket dhe ka më shumë lidhje edhe me masat fiskale dhe iniciativat ekonomike, që padyshim roli i Ministrisë Financës dhe Ekonomisë në këtë proces është i padiskutueshëm, por që në fundit kjo kërkon dhe do të bëhet një analizë e plotë e impaktit social, ekonomik dhe të kostos që ka. Kjo dhe pastaj do të propozohen. Por natyrisht janë modele që përdoren në shumë vende të Bashkimit Evropian dhe natyrisht do të përdoren edhe nga ne. Nuk bëhet fjalë që të përdoren të një vetë siç përdor të zëm Gjermania, Franca, të stimulimit të makinave elektrike ose hibride mete. Por ne natyrisht mund të përdorim dhe ne mekanizma të tillë, po që të kemi një format dhe një model që të jetë i përshtatshëm. Po sa kemi një llogari që arrim ta ulim ndotjen në ajër ne me këto reformë që duam të bëjmë? Dhe mos ndoshta duhet nisë nga mjetet e transportit publik, se të shohim këto autobuse të cilët lëvizin nëpër qytet janë të tmerrshëm me tymrat që lëshojnë. Sot neve kemi në strukturën tonë të mjeteve, kemi rreth 400.000 mjete që qarkullojnë, 400 e sa mijë mjete në strukturën e pengjimit. Afro 500. Llogaritë dhe mjetet tjera të rënda, por në llogaritë me moshë mesatare që kanë ato, që është rreth 20 vjetë, po të themi, ja dhe mund të shtyjë dhe 10 vjetë të tjera. I bie për 10 vjetë të dalin të gjitha jashtë përdorimi këto makina, i bie që në çdo vit të dalin rreth 50.000 makina jashtë sistemin qarkullimi. Ne nuk hedhim gjë. 50.000 makina, në qoftë se ne do të futemi këtë standard dhe çdo vit do futem 50.000 makina të reja, atëherë impakti do të jetë i dukshëm në standardet. Makinat të reja mbi 2005. Kuptohet që ne do vëmë tani makina që do futen. Ne do thënë do futim makinat Euro 4, Euro 5 dhe makinat të reja që natyrisht do hyjnë në treg. Dhe gjithë struktura do të përmirësohet dukshëm pastaj në një periudhë jo shumë të gjatë. Kështu që padyshim ne jemi optimistë që do ketë impakt të dukshëm të matshëm pozitiv në drejtim përmirësimit të cilësisë së ajrit. Le të shpresojmë që të jetë kështu, megjithatë mos rëndoj në xhepat e konsumatorëve, sepse qytetarët nuk janë ndër më të pasurit në Europë, nuk janë ndër më të pasurit në Ballkan. Se standardet i kemi europiane, ose përpiqemi të vendosim standarde europiane, por rrogat i kemi shumë larg standardet europian, kështu që. Padyshim, po edhe në aspektin ekonomik, edhe në koston, një makinë e vjetër që harxhon më shumë karburant, që ka dhe kosto të mirëmbajtjes më të mëdha, natyrisht nuk është më ekonomike. Po nuk besoj se një njeri që ka mundësi financiare mban një makinë vjetër, me siguri që duhet marrë një të re. Ideja është që natyrisht, sepse Mjedisi është i përbashkët, të gjithë e duan, ai ka impakt të tjera që nuk llogariten, natyrisht ka impakt në shëndetin e njeriut që ka kosto, që duhet të paguajë përsëri po shoqëria civile, ka impakt në kostot të tjera që lidhen sepse shkarkimet që vijnë nga sektori i transportit nuk janë vetëm ndotja e ajrit urban dhe që ka ndikon drejt për drejt në shëndetin e njeriut, por është ndotja e atmosferës që lidhet me detyrimet dhe përgjegjësitë në aspektin global dhe ndërkombëtar që ka marrë Shqipëria për të reduktuar emetimin e gazeve me efekt serë. Por kjo jo vetëm që ke detyrimin për të reduktuar këto gaze me efekt serë, por njëkohësisht Shqipëria është vend përfitues i fondeve që mund të implementohen, mund të investohen në Shqipëri. Ne s'kemi industri. Ne nuk prodhojmë të tilla gazra. Prodhohen sektorin transportit, pra. Vetëm nga transporti. Po edhe industria, natyrisht, me që temën e diskutimit e kemi për transport. Po cila industri sepse ndikim më të madh, industria kuptohet, është e limituar, nuk është Shqipëria nuk është vend industrial. Dhe kuptohet, prandaj thashim fillim që nga sistemi kombëtar i marrëdhënieve është identifikuar që sektori i transportit është ndosim i madh i ajrit. Dhe për këtë arsye thash, masat që do ndërmerren në këtë, kemi përfitime të tjera jo vetëm në aspektin e përmirësimit të cilësisë së ajrit
urban dhe të përmirësimit të cilësisë jetës. Por njëkohësisht kemi mundësi të thithim fonde globale për të investuar në Shqipëri, qoftë në sektorin transportit, qoftë në sektorin industrisë, qoftë në sektoret të tjerë të përmirësimit të mjedisit, të përzimeve që po flasim, të pastrimit të... Kur pritet t'japi efektet vendimi? Nga kur i fillojnë? Vendimi nuk ka hyrë, në më thënë vendimi... Mendohet që të filloj për vitin 2018, që nga janari 2018, mendohet që të filloj të finalizohet, edhe pasaj të kaloj për miratim dhe pasaj për zbatim. Dhe Abeshi, ne të falenderojmë, ishte kënaqësi, folëm për mënyrën se...